Për sot ka nisur zbatimi i vendimit të Ministrisë së Punëve të Brendshme të Kosovës për konvertimin e patentave të shoferëve të strukturave ilegale serbe në patenta të lëshuara nga Republika e Kosovës. Deri tani kanë aplikuar 29 persona dhe ky numër sipas zyrtarëve pritet të rritet ditët në vijim.